Përshëndetje shikues nderuar, jemi sërish së bashku me emisionin qendror sportiv në të cilin do të flasim për gjitha ngjarjet që kanë karakterizuar sportin e Kosovës dhe atë e ndërkombëtar me tekst të veçantë në Europë gjatë javës që po e përmbyllim. Pa fije dyshimi në Kosovë mendjen e merr futbolli, që në fakt është i vetmi sport për sporteve kolektive që vazhdon të ketë aktivitet. U zhvilluan takimet e Xhiros së 28 të Superligës së Kosovës në futboll, të ndara në 3 ditë, 2 ndeshje të premten, 2 të shtunën e 2 të dielën. Në 4 takimet e fundit u arritën 4 fitore për skuadrat mysafire. Në përgjithësi, fitore arritën skuadrat e favorizuara me përjashtim, nëse mund të themi ashtu, të barazimit ndërmjet vushtrisë e flamurtarit. Përveç futbollit, vëmendje jashtëzakonisht të madhe këtë vikend në sportin e Kosovës mori edhe një figurë e shquar e sportit tonë për vite me radhë, por deri më tani shquej për basketbol, kurse tashmë shquhet për atletike. Është Fikret Shatri që realizoi me sukses misionin që i kishte vënë vetes, vrapimin në shtegun nga Prishtina në Tiranë për 257 kilometra, edhe pse dikujt i dukej e pamundshme, Shatri e realizoi një synim të tillë, gjithnjë i shoqëruar nga meq shokë e dashamirë të tij, por edhe me përkujdeset e institucioneve sportive nga Ministria e Sportit, Komiteti Olimpik dhe zyrtar të tjerë të Departamentit të Sportit të Kosovës, që e shoqëruan në këtë vrapim maratonik. Është pak të thuhet Fikret Shatri në realizimin e synimit të tij. Aktiv ishin edhe automobilistët që zhvilluan festivalin e Kosovës me garën e tyre të zhvilluar në Kull të Rozhajës, nga ku do të sjellim disa prej pamjeve më interesante në kuadër të emisionit të sonte. Pa fije dyshimi, pjesa e emisionit tonë do të jetë edhe futbollin ndërkombëtar, përkatësisht ai europian, me tekst të veçantë. 3 ligat e forta të Europës janë akoma aktive, ajo e Anglisë, Spanjës dhe Italisë, në të cilat gjërat gjithnjëherë më shumë po kristalizohen, por derisa në Angli Liverpooli është shpallur kampion pothuajse 10 ditë më herët. Në Spanjë Real Madridi ka thelluar avantazhin e vet ndaj Barcelonës në krye të tabelës, siç ka bërë edhe Juventus në Itali ndaj dy përcjellësve të vet kryesor Lazios dhe Interit, që kanë pësuar humbje në këtë vikend. Do të jemi së bashku për rreth 90 minuta, një shkputje shkurtër publicitare për të kthyer më pas me futbollin e Kosovës, është tema boshtë e emisionit tonë të sonte. Jemi kthyer sërish në studio, e thamë në hyrje se u zhvilluan takimet të Xhiros së 28 të Superligës së Kosovës në futboll. Do të shohim fillimisht rezultatet e më pas edhe plasmanin e skuadrave në tabelë, për të kthyer pastaj edhe diskutimit me të ftuarit tanë të sonte. Të premten, Vushtria Flamurtari 2-2, në fakt çiftet e tjera u zhvilluan të shtunën, Dukagjini Ballkani 1-5, Feronikeli Gjiliani 0-2, Prishtina Drnica që po ashtu u zhvillua të premten 1-0, Lapi Drita 0-4 dhe Ferizaj Treqja 89 2-5. Drita vazhdon të kryesojë në tabelë, është skuadra lidere aktualisht në futbollin tonë dhe pas 28 Xhiros ka 61 pikë të fituara, e dyta është Prishtina që ka 57 pikë pas 28 ndeshjesh, i treti është Ballkani me 56, i katërti është Gjilani me 55. Skuadra tjera dukshëm më prapa, Feronikeli ka 44 pikë në vendin e 5, Lapi 6 ka 39, Flamurtari 7 ka 37 pikë, Drnica ka 35, Treqja 89 ka 34, Ferizaj 26, Vushtria 17 dhe Dukagjini në pozitën e fundit ka 10 pikë të grumbulluara deri më tani. Si zakonisht me ne është analisti ynë i përhershëm Besnik Kollari. Përshëndetje Besnik, mirë se erdhe. Përshëndetje Vera, mirë se qeta. Me ne sonte është futbollisti i kombëtarës së Kosovës dhe i klubit hungarez Djosh Gjori, Florent Hasani. Përshëndetje Florent, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjej. Do të flasim pak për karrierën, pak edhe për futbollin e Kosovës, se besoj që po e përcjell edhe nga Hungaria. Me ne sonte është trajneri i futbollit Faruk Statovci. Përshëndetje Faruk, mirë se erdhe. Mirë se u gjej. Si edhe analisti për çështjet e referimit Ismail Kasumi. Përshëndetje zoti Kasumi, mirë se erdhe. Përshëndetje Vera. Besnik, po fillojmë me ju për Xhiron e 28, një rezume të kësaj Xhiroje, 4 fitore të skuadrave udhëtuese, një barazim dhe një fitore për skuadrat vendase dhe arritur me shumë vështirësi nga Prishtina ndaj Drenicës. Si e komenton ti në përgjithësi Xhiron e 28? Po, Xhiron e 28, do të thotë kjo javë ka prodhu ndeshje interesante, një futboll të hapur ku janë shënuar shumë gola, plot 24 gola janë shënuar këtë Xhiro. Nëse analizojmë çka ka ndodhur gjatë këtyre ndeshjeve, mendoj që në aspektin ofanziv, në fazën e sulmit, skuadrat që i kanë ashtru, do me thonë 3 pikë, kanë fitu ndeshjen, ka qenë një ditë e mirë për ty, ndërsa këto skuadrat tjera të cilat kanë mësu gola, në aspektin defanziv ka qenë një ditë e keqe. Ndeshje të cilat, ndoshta disa ndeshje kemi pritë që do t'jenë shumë më atleta, për disa skuadra dolën më të vështira, ndërsa për disa skuadra që kemi ndu. Flamurtarin dhe Prishtinën? Po,
Që dolën ndeshjet më të vështira? Normalisht flamurtarin Prishtinën, gjithashtu edhe për Gjilanin dolën më të lehta, për Feronikelen dhe Llapin normalisht që ishin më të vështira, ndërsa kemi menduar që do të kalojnë më lehtë. Jo më lehtë në aspektin që do ta fitojnë ndeshjen, po mirë po me ato se çka ndodhi gjatë ndeshjes dhe si që rrjedha e ndeshjes, atëherë mendoj që shumë më lehtë e fitoi Gjilani dhe drita kundër Feronikelit dhe kundër Llapit. Pastaj mendoj që këto sa i përket renditjes në tabelë, skuadrat që luftojnë për krejun e tabelës, këto 4 skuadrat i morën pikat e plota dhe kështu që nuk lanë që të krijohet ndonjë hap më i madh ndërmjet skuadrave, do të thotë po ruhet ajo distanca e gjirës së kaluar, gjithashtu lufta për mbijetesë, këto 3 skuadra, Trepça mori pikë shumë të rëndësishme dhe me të vërtetë tash po bëhet një luftë shumë e ashpër mes 3 skuadrave, mes Flamurtarit, Drenicës dhe Trepçës 89. Veçanta tek kësaj gjiraja kisha me cilësu barazimin e Flamurtarit në Vushtre, 3 golshin e Blend Baftiut, i cili është renditur në krye të golshenuzve, listës e golshenuzve, gjithashtu edhe fitoren e 2 radhazi, fitoren e Ferizaj do të thotë me një gol diferencë theksume, do të thotë që shenoj 5 gola. Dhe krejt në fund, si përfundim të kësaj gjiro, kisha me thonë që me të vërtet po jemi dëshmitar të një lige shumë interesante. Kemi thonë edhe merret që me siguri është liga më interesante që pas lufte, si për vetë krejun e tabelës, gjithashtu edhe për mbijetesë, edhe kështu definitivisht do të thotë në bazë asaj se çka kam hulumtuar dhe çka kam pa, do të thotë jo vetëm që do të thotë është liga më interesante në Ballkan, mirë, po bazë informacione që i kom marrë, mos qofshim liga më interesante në Evropë dhe në botë, atëherë me siguri se për ka rivaliteti për titull kampionit. Normalisht po mendoj për ka rivaliteti, gjithmonë duke menduar aty, edhe kështu që po jemi dëshmitar edhe po jemi në fazën përfundimtarit ligës, edhe do të thotë na presin ndeshje shumë interesante, edhe tash këto do të takohen me siguri këto skuadrat që do të kanë punë më të vështirë, lojra direkte edhe ku nga mesjavë, edhe mendoj që atëherë do të kemi një pasqyrë më reale në fund javë. Faruk, to rrjetet sociale i kanë dhënë mundësi të shprehet pothuajse çdo kujt, ka shumë zëra që ndeshjet e së shtunës dhe të dielës, disa skuadra nuk dhanë maksimumin e tyre, nuk ishin në nivel të detyrës, disa fitore u kontestuan, po vjen dyshime, a mendon që ka diçka që mund të përkej në realitetin nga këto që thua? Zakonisht të ne gjithmonë fitë, sepse jemi vend i vogël edhe është shumë lehtë edhe shumë shpejt përhapen dezinformata, sepse nëse flet diçka du të kesh argumente, du të bazohesh në diçka. Unë mendoj ne si profesionalista du të mu bazohen ato çka kemi pa, edhe në bazë të asaj se çka ka rrjedh në ndeshjet. Unë mendoj se i kemi thonë edhe më herët, ndeshja me Gjilanin dhe Fereniklin, domthonë gabimet e portierit që cilat ndodhin, domthonë nuk është ajo që ndodhin edhe portierë që botëror. Dashka i kanë dhënë mundësi që të jetë kampionati më interesant, sepse me këtë fitore Gjilani është në garë me 3 ekipe tjera dhe për ata bëhet më interesant. Në anën tjetër një fitore shumë e vështirë e Prishtinës, po ndoshta me meritë dhe ndoshta është e mirëseardhën për futbollin tonë, sepse edhe Prishtina jetë në garë dhe është në garë të luftohet. Në anën tjetër drita, si duket, e ka shfrytzuar më së miri pauzën e këtij pushimi i detyrueshëm, më të them ashtu, sepse vetëm një ekip është deri më tash e cila nuk ka gjitha fitore dhe mu për atë shkak edhe i prin tabelës. Ballkani është kthjell xhirët e fundit, ndoshta edhe kjo ndeshje me Dugazhinin për një ekip ndoshta me motiv të vogël, ndoshta edhe me cilësi jo adekuate me i përballu Ballkanit, është kthyer në një formë dhe ka shënuar jashtëzakonisht gola shumë, 5 gola që në shërben për xhirët e ardhshme, ku e dim gjithë se 5 xhirët e ardhshme do të jenë vendimtare edhe pse i përket titullit dhe se përket mbijetesës. Është interesant sepse edhe tash për mbijetesë janë futur në garë domosdoshmë 2-3 ekipe, edhe do të jetë jashtëzakonisht një garë një shumë interesante edhe për titull edhe për mbijetesë. Çka është për mua dështim është për Flamurtarin, sepse është prit një fitore ndoshta më e lehtë, jo më e lehtë, është prit një fitore Flamurtarit të paktën, kurse ka barazuar edhe ky barazim Flamurtarin e vën në vështirësi tash sa i përket mbijetesës, sepse edhe Trepça edhe Drenica, domethënë Trepça ka shfrytzuar më së miri gabimin e Flamurtarit edhe ka fituar sot ndeshjen. Edhe tash këto 3 ekipe do të luftojnë për një vend i cila siguron mbijetesën. Politika e vendit, që largohet nga liga.
Florent, para se të flasim për pjesën e karrierës tënde personale, do dëshira të flasim pak për futbollin e Kosovës. Ka rreth 2 vite e gjysmë që e larguar, a vazhdon të përcjellësh Superligën e Kosovës? Normalisht kur ke mundësi, kur nuk ke angazhime të tjera, dhe nëse po, ku është fokusi yt? Të thënë Vushtria, klubet ku ke luajtur apo në përgjithësi? Normal, prej se jam largu prej futbollit të Kosovës, atëherë kur kom kohë i përcjellë ndeshjet e Superligës me shumë kënaqësi. Edhe normal që fokusi jam është tek 39 edhe Vushtria. Normal që Vushtria tash ka ropi ligë, më vjen shumë keq, po besoj që shumë shpejt inshallah ngjiten në ligë. Kurse te Trepça të thënon të vjen keq që janë në këtë pozitë duke luftuar për mbijetesë, nga se është dashur të jenë sa më lart në tabelë, por besoj që ata do t'ja dalin edhe do të rrinë në Superligë. Janë bërë rreth 2 vite e gjysmë, thamë më herët që larguar nga futbolli i Kosovës, apo duket se ka ndryshime kur i përcjell tash ndeshjet e Superligës me kohën kur ke qenë lojtar aktiv me atë sezonin 2016-17 kur ishte protagonist kryesor në Trepsën 89 që u shpall kampione. A duket se ka disa ndryshime dhe nëse po, çka realisht ka ndryshuar futbollin e Kosovës? Po normal që ka ndryshime, atëherë kualiteti është ka më shumë kualitet në Superligën e Kosovës, futbolli është zhvilluar shumë më shumë. Edhe nëse krahasojmë atë vitin kur u shpallëm kampion me Trepsën 89, atëherë ishim këto ngjirët e fundit kishim shkputje me pikë, kurse tash po shohim që në garë për titull janë 4 ekipe, kjo gjë e bën shumë interesante ligën. E po ashtu interesante është që edhe ekipet për mbijetesë, janë 3 ekipe që po luftojnë për mbijetesë dhe mendoj që ky sezon është një ndër më interesantë deri tash. Këtë fundjavë e shfrytëzove për të vazhduar të shmallash me familjen apo për të cjellën ndonjë ndeshje, sepse ke qenë në Kosovë gjatë këtij fundjavës? Pak ashtu, po kom përcjell edhe disa ndeshje Superligës, Vushtrinë e kom përcjell me Flamurtarin, Trepçën 89 sot e kom përcjell pak, edhe Prishtinën e përcjella pak me Drenicën. Cila është përshtypja e përgjithshme për këto skuadra që i ke pa? Po mund të them që Prishtina kishte një ndeshje të vështirë, por se i mur 3 pikë me merit, nga se pjesën e dytë ishte ekip më i mirë se Drenica dhe kërkoi fitoren, sekondën e fundit e arriti edhe mund të them se ishte një 3 pikësh me merit. Kurse sa i përket Vushtrisë me Flamurtarin, Vushtria më befasoi për të mirë, nga se me ata lojtarë 3 u shike që edhe pse kanë rronë për ligë, kanë motiv për me luajtur, për me tregu veten në Superligën e Kosovës. Edhe i bënë shumë probleme Flamurtarit edhe i prishin shumë punë. Janë 0-1 barazim, tash në Flamurtarin tabela rrezikohet seriozisht. Kurse sa i përket Trepsës 89, jam i gëzuar që kanë fituar edhe që kanë mundësi me që vazhdon të me shumë futbollistri siç ka qenë edhe më herët. Apo ka ndonjë element, ndonjë lojtar interesant që mund të ndjek rrugën tënde ose të lojtarëve të tjerë që paraprakisht janë larguar nga 89 dhe nga futbolli i Kosovës për në Evropë? 89 një si ekip që ju jap mundësi lojtarëve të rinj, edhe ka shumë lojtarë të rinj aty shumë talentuar që besoj se do të arrijnë atë rrugën që dolin në Evropë të luajnë futboll. Mund ta përmend Armona, një sulmues shumë i mirë i cili besoj se shumë shpejt do të jetë pjesë e futbollit të Evropës. Edhe Milot Avdyli, një lojtar që më ka befasuar për të mirë me kombën e majt, një super talent. Shpresoj që të kenë sa më shumë sukses edhe të arrijnë që dolin në futbollin e Evropës. Mirë, pastaj do të flasim edhe për pjesën e karrierës tënde në klube. Faruk, javën e kaluar në emisionet sportive e ke thënë që pret që të hënën, kur janë zhvilluar ndeshjet e Xhiros 27 disa ndeshje, do të dështonin Gjilani dhe Prishtina. Prishtina, ky parashikim të doli gjysma. Prishtina fitoi, Gjilani u ndal nga llapi, tashmë është 6 pikë prapa dritës. Ai barazim i SHN-s në Xhiron 27, sa mund t'i kushtoj Gjilanit në këto xhirot e fundit të kampionatit? Sepse është 6 pikë disavantazh me dritën tani. Unë mendoj se ai barazim i ka prish punë jashtëzakonisht shumë Gjilani sepse ai është 6 pikë edhe pse janë edhe 5 ndeshje të zhvilluara ka pikë ende shumë, por duke u bazuar tash se ka error jashtëzakonisht vështirë, do ka më taku me secilën këto ekipet që luftojnë, domethënë është jashtëzakonisht vështirë edhe pse unë për Gjilanin edhe më herët e kam thonë, ka bu një organizim ndoshta jashtëzakonisht mirë, po ndoshta përzgjedhja e futbollistëve ndoshta apo ku po di unë forma aty në jo e mirë, jo e stabile, në një ndeshje shkon hub ku spritet të ndeshjen tjetër fiton, edhe kjo formë e lohatshme nuk lën për me kuptuar se është një ekip stabile për titull të kampionit. Mirë, për te tabelës dhe faktit që akoma është afër me pikë, a është realisht Gjilani kandidat për titull të kampionit sipas teje? Unë mendoj se në bazë të asojna që apo lojë që zhvillon, sepse thash kom thonë edhe më herët, ata futbollistë që luajnë në Gjilani pjesë të bukur të madhe, ty nuk kemi pas mundësi ta shohim sepse ata janë lojtarë që vinë nga Shqipëria edhe kanë luajtur në kampionatin shqiptar dhe s'kemi pas mundësinë ashtu të ndjekim çdo herë. Po sidoqë që jetë bazë të asojna që po zhvillojnë, bazë të asojna që kemi pa lojnë aty, nuk për mendimin tim nuk kam bind se janë për titull sepse kanë lojatje të mëdha në formën e tyre. Domthonë hupin barazojnë me Trepçën, shkojnë fitojnë ku diku ku spritet, fitojnë
kanë kiksu në shpe, dy ndeshje edhe mendoj se e ka vështërsu veti. Përkundër Dritës, e cila i ka shfrytzuar jashtëzakonisht mirë, edhe Prishtina, vetëm në veç me një barazim me Llopin, kurse Ballkani tash e ka marrë formën e mirë. Unë mendoj se kampioni do të lypet te Drita dhe te Prishtina, duke mos ana shkaluar as Ballkanin në Zhlonin, por këto janë në përparësi jashtëzakonisht mëdha. Domthonë Drita ka pas edhe pse Prishtina ka vetëm një pikë më shumë se Ballkani. Po mendoj se Prishtina me lojë që po tregon, po flasim se mund mendoj është më bindse. Drita deri më sot ndeshje kundër Llopit i ka pas disa ndeshje të lehta, kushtimisht të lehta sepse të takohesh me një Dugaxhinë në nivel shtret të cilat veç janë trampi i ligës dhe ndoshta ajo për më ja hub cilësit, po motivi është i vogël. Edhe ka pas me Trepçën edhe sot testin e vështirë, e kaloi. Tash ti mbetet 5 gjyret që do të ndjeshet me secilin prej këtyne edhe unë besoj që, kemi thonë edhe më herët, Drita ka fond lejtarëve, edhe po din mirë edhe shtabi teknik është mirë të menaxhu situatën, është mirë të menaxhu grupin, edhe kjo e ka bërë që Drita tjetë ndoshta edhe prej shkputën e ekipeve tjera me pikë. Besnik, e përmendi dhe Faruku, 6 ndeshje, 6 fitore, asnjë gol i pranuar, fitore bindese në Podujeva, aty ku Prishtina dështoi 2 xhiro më herët. Realisht, cila është skuadra aktuale e Dritës dhe a ka goxha më shumë gjasa për titull të kampionit se sa 3 për cilësit e saj? Po kështu spori për 5 ndeshje, 15 gola që num, asnjë i psum. Dhe skuadra e Dritës në fazën defanzive dhe në fazën ofanzive, do të thotë është një skuadër e cila ka komunikim të mirë mes lojtarëve, korrekton mes vete shumë mirë, me shpirt luftarak, futbollistë individual të cilët kanë cilësi, edhe normalisht që po e bojnë dallimin edhe nuk është lehtë, pavarësisht se ndeshjet e lehta që i kanë zhvilluar në letër ose edhe skuadrat që janë to 3 skuadrat poshtë, nuk e bën as pak skuadrën e Dritës që do të thotë me ja zvoglu, do të thotë arritjet që i ka bërë pas pandemisë. Mendoj që një përparësi edhe te goditja standardet e Drita është që ka futbollistë që kanë gjatësi. Mos qoftë skuadra që ka futbollistë që kanë gjatësinë më të madhe pe këtyre skuadrave, atëherë është pej 2-3 skuadrave që kanë, sepse një futbollist si Kastrio Tregja, Gërbeshi, Namani, Gjevdet Shabani, Bujar Shabani, futbollistë që kanë edhe do të thotë edhe ajo është një pej faktorëve të cilën situata standarde është përparësi shumë e madhe. Mendoj që skuadra e Dritës, kemi diskutuar edhe në emisionet e kaluara, është një skuadër e cila ka balans loj, do të thotë ka komunikim të mirë, thash edhe më herët, mes futbollistëve janë shumë të qetë, të organizuar fazën e mbrojtjes, nuk po lojnë hapësira mu kriju për kundërshtarin, edhe normalisht në fazën e sulmet, si me ritëm të ka dalë, si me ritëm më të shpejt, me kundërsulme, po edhe në situata një me një, është një skuadër e cila din me denu, edhe sot me të vërtet pavarësisht autogolit parë që u shënu në Podujev, edhe golit dytë i cili mendoj, apo i treti ishte me fajin e portierit, absolutisht as pak nuk e zbe fitoren e madhe edhe me diferencë të madhe. A është pak më e thellë se sa që realisht është dallimi ndërmjet Llapit dhe Dritës kjo fitore me 4 gola? Po mendoj që unë thash më herët që kam prit një fitore më të vështirë Dritës, sepse Llapi në disa ndeshje kemi pa ndeshjen kundër Prishtinës e ndeshjen kundër Gjelanit, i cili sidomos ndeshjen kundër Gjelanit deri dikon minutën e 80 ka kriju shumë raste ka mund ta fitojë ndeshjen. Mirë po pas minutës 80 atëherë Gjelani me të vërtet pati shumë raste edhe mund ta fitojë të tërë ndeshjen. Mirë po mendoj që kjo ndeshje kundër Dritës Llapi sot nuk ka qenë fare, do të thotë ajo skuadër e cila din, edhe kom thonë më herët, tash motive të skuadrë e Dritës, e Llapit edhe e Foronikelit, nuk është e njëjtë si që ka qenë, do të thotë më herët. Mirë po pavarësisht asaj, Llapi sot me të vërtet, ndoshta me siguri ka qenë njëra prej ndeshjeve më të dobta të Llapit. E tha edhe Besniku sepse motivi, po unë mendoj sepse Llapi sot është dëshpërim total, sepse për një lojës për 2 ndeshjeve shumë të forta kundër Prishtinës dhe kundër Gjelanit. Nëse ka motiv kundër këtyre 2 ekipeve, si mos ka motiv kundër liderit aktual. Domthonë është për çdo kritik paraqitja e Llapit sot, pavarësisht se nuk e zbe fitoren e Dritës, sepse unë e kam thënë më herët, Drita ka, e tha edhe Besniku, edhe 7 gjatësi të lartë edhe ka individual shumë të fortë edhe nuk e zbe as pak fitoren, por paraqitja e Llapit në kësaj mënyre është zhgënjuese, sepse
kur pjesën më të madhe ndeshjes edhe me Prishtinën dhe me Gjilanin ku po, ndoshta më thonë me plot kuptimin e fjalës sepse ka merituar të fitojë ndoshta, të bën një paraqitje kundër një lideri që është drita sot, një paraqitje shumë të zbet, një paraqitje shumë dopt, domthonë është për çdo kritik për gjithë ata aktorë që janë pjesë e llopit, pavarësisht kush është, sepse nëse ki motiv kundër Gjilanit, kurse në vendit 4 nuk ki motiv kundër vendit parë, domthonë kjo nuk është as pak e kuptueshme. Me 5 pikë më shumë se Trepça 89, pozita e 9 që dërgon në ligën e parë, apo rrezikon seriozisht të lapin këto 5-0 të fundit? Realisht nëse shohim për bollet me xhirët e ardhshme, Trepça ka në letër, realisht e ka më të lehtë se Lun. Xhirën në 99 realisht e ka kundërshtorin më të lehtë. Po them gjithmonë po flasim në letër kundër Vushtrisë, edhe flamurtori kundër Dugaxhinit. Llapi i shkon një kandidati potencial që lufton për titull kampion, nëse eventualisht vjen deri te humbja e Llapit, nëse këto dyja fitojnë, atëherë vjen diferenca te 2 pika. Edhe janë edhe 4 xhiro për më të zhvillohen. Ndosën 2 xhirot e fundit Llapi luan me Ferizajn dhe Vushtrin. Luan me Ferizajn edhe luan me Flamurtarin. Nëse ndesha me Flamurtarin, xhiron e fundit Llapi luan. Me kundër Flamurtarit luan duket në shtëpi, nëse s'gaboj. Jo, Llapi. Po luan. Llapi xhiron e fundit luan në Vushtri. Po para xhirës fundit e pret Flamurtarin, domthonë që janë kanë me lut 2 kandidatë, të cilët nëse eventualisht njëna të kikson, domthonë tjetra e siguron, veç e siguron mbi jetës. Jo, Llapi me Flamurtarin xhirën e 30. Xhirën e 30 para fundit. Xhirën e 30. A mund të jetë ajo xhirës 30 mund të jetë ndeshje? Po nëse vazhdohet këtë ritëm, mund me vendosë edhe xhira fundit, pse jo, sepse tash thon kushtimisht edhe Vushtria është cilësuesi si jo e fortë kundër Flamurtarit, po i ka prish punë. Mundet me të prish punë se cila ekip, edhe pse tash motivi të këto ekipe thash, edhe më herët është motivi më dopt, por si të që t'jetë 5 xhiro, 5 finale për secilat, edhe për titull, edhe për mbieti. Ballkani është kthyer fuqishëm dhe e ka gjetë atë formën që i duhej për të ndjekur titullin e kampionit deri në xhiron e fundit. Fitore bindës ndaj Dugaxhinit me rezultat 5-1. Pikërisht këtë deshta me thon Bajram, me të vërtetë është kthyer fuqishëm pavarësisht ndeshja ndoshta jo shumë të forta, mirë, po është kthyer edhe ka shinu për 2 ndeshje 8 gola, edhe mendoj që futbollisti Krasniqi është duke zëvendësu mjaft mirë Arber Hoxhën, që kemi thonë që do të jetë me siguri një handicap edhe do të ndihet në ndeshjet e forta direkte ku do të ketë me dritën Gjilanin Prishtinën. Mirë, po mendoj që Ballkani absolutisht kemi thonë edhe javët e kaluam, pavarësisht 2 dështimeve që i pati në fillim do të thotë ndaj Drenicës në xhiron e parë pas pandemisë edhe në xhiron e dytë ndaj Flamurtarit në Prishtinë. Ballkani absolutisht mu nuk ka qitë në dyshim, vetëm se me siguri ka qenë ajo ngarke psikologjike të futbollist për shkak situatës, pozicionit cilët ka qenë, edhe mendoj që Ballkani është një skuadër e cila mund të fitojë çdo ndeshje. Mirë, po tash jemi tek këto 4 skuadrat, kur të vinë të ndeshjet direkte, atëherë kemi thonë edhe më herët që nuk është çudi cila skuadër të fitues prej asaj ndeshje, atëherë nuk është me qenë befasuese për mua. Qërën përfitojmë nga kjo kohë kur po flasim për Ballkanin, është folja jashtëzakonisht shumë për treshën e sulmit të Ballkanit, për trit, Baftiun, Hoxhën dhe Topallin. A ke pasur është lojën e tyre dhe a beson realisht se ata janë lojtarë që kanë potencial për të marrë atë hapin e madh dhe për të kaluar në futbollin evropian së shpejti? Po, besoj që të ratë kanë potencialin me kalu në futbollin evropian edhe i përcjell shumë ndeshje të Ballkanit edhe mund të them që tre lojtarët janë pika kryesore e Ballkanit që janë në këtë pozitë që po luftojnë për titull, nga se me cilësitë e tyre i kanë ndihmuar ekipës shumë edhe me golat e shënuar. Po e kisha veçuar Blend Baftiun si një super talent që po i ndihmon Ballkanit shumë edhe sa po shon në ndeshje, tash është bërë si një lider që po udhëheq Ballkanin me gola të shënuar. Edhe besoj që tretë kanë cilësi që të jenë pjesë e futbollit në Europë. Si lojtar që ka dalë nga futbolli i Kosovës në atë evropian, cila mendon se do të jetë një prej ligave ku ata mund të përshtaten më mirë për këtë hapin e parë në futbollin evropian për të shënuar pastaj edhe ngritjen e karrierë edhe liga të tjera? Po mendoj gjithmonë kemi qef me shku në liga sa më të forta në Europë, po besoj që si liga të mira për me zhvillu karrierën sa më mirë, kishte me qenë liga e Kroacisë edhe liga e Hungarisë është një ligë shumë e mirë për lojtarët e rinj. A ka interes në Hungari për lojtarët e Kosovës? A ke qenë një lloj prezantimi i mirë atje që Kosovës t'i hapën dyert edhe në atë ligë? Unë besoj që prezantimi më i mirë për lojtarët e Superligës të Kosovës është kombëtarja e Kosovës. Besoj që kombëtarja e Kosovës me rezultatet që i ka arritur deri tash i ka çelë shumë dyrë lojtarëve nga Kosova, edhe po kërkohen shumë lojtarë nga Kosova, nga se fitoret e Kosovës kanë bërë bujë në gjitha mediat nëpër Europë, edhe në Hungari,
ata janë të befasuar me rezultatet që po vinë prej kombëtarës edhe janë të interesuar që edhe e dinë që ka lojtarë shumë mirë në Kosovë. Besoj që ndoshta disa lojtarë mund që ta bëjnë hapin e radhës atje. Këto fitore të kombëtarës, pjesë e cilës je edhe ti, po thu që i kanë hapur dyrë shumë futbollistë dhe në aspektin personal, a nënkupton edhe kjo që edhe ti tashmë ke synime të reja? Për të kaluar nga Hungaria diku tjetër? Normal që po, ndoshta për mua pak më lehtë se jam pjesë e kombëtarës, edhe normal që edhe neve na i ka hapur shumë dyrt, nga se kemi arritur gjithë së bashku suksese, cilat po na ndihmojnë për me arrit hapin e radhës. Unë kam kontrata një vit me klubin aty në Hungari, tash kemi përfunduar sezonën edhe kam marrë këtu në pushim, çmollëm së pari me familjen, pastaj do analizoj disa gjëra dhe në bashkëpunim. A ka diçka konkrete aktualisht? Nuk mund të them diçka zyrtare, nga se çdo gjë që do të ketë në pajtim me klubin, do të arrihet marrëveshja me ta, normal që edhe ata janë të interesuar që ta kemë një transfer të radhës. Edhe besoj që gjithçka që do ndodhë do të jetë në bashkëpunim me menaxherat e mi edhe me klubin aty në Hungari. Mirë, ti kthehemi futbollit Kosovës, kthehemi tani tek përballja e zhvilluar sot derbi Xhiros 28, përballja ndërmjet Llapit dhe Dritës. Kryendeshin e fitoi Drita, e cila në podujev mundi Llapin me rezultat bindës 4-0. Në minutën e 3 rast diskutabil, vendësit kërkojnë penalti, gjyqtari mendon ndryshe. Drita kaloi në përsi, zhvilloi minuta 8, Pefqeli shënoi autogol, 0-1. 2 minuta më vonë Zhdrella vënë në vështërsi Malokun, i cili ja del të intervenoi. Gjilanasi dyfishuan rezultatin në minutën e 15, Regja shënoi për 0-2. Kastret Regja në mundësi ideale për të shënuar edhe njerë, në minutën 19 Këter shquhet portieri vendës. Edhe një rast kontestues në minutën 25, përsëri vendësit kërkojnë penalti. Në minutën 36 Zhdrella tentoi nga gjujtja lirë, pa sukses. Gjujtjen e tij nga goditja dënimit e provoi në minutën 45 edhe Gjevdet Shabani. Rastin e fundit në pjesën e parë patë Nikoqirët, Veliu nuk ja doli ta mposh portieri Maloku. Në minutën 49 mysafirët kërkojnë penalti, me dyshimin se Maliqi në zonë preku topin me dorë. Në minutën e 52 Kastret Regja humb një rast ideal. Mundësi e mirë për Llapin. Minuta 58 Gjuan Veliu pret Maloku. Zhvilloi minuta 60 kur Gjevdet Shabani gjuajti nga distanca, ademi në vend. Nikoqirët në rast e mirë për ta ngushtuar rezultatin. Në minutën 65 Ymeri dështoi nga kjo pozitë. Drita 3 fishoi përsin. Zhvilloi minuta 84, gol e shënues Vucaj 3-0 për Dritën. Rezultati përfundimtar Llapi Drita 0-4, Evulosi Emini me golin e shënuar në minutën e 88. Jemi kthyer sërish në studio, besnik pas përfundimit të takimit, kryetrajneri i Llapit përveç kritikave të zakonshme për gjyqtarët, akuzoi goxha rëndë të portierin e vet, duke thënë që skuadra e tij luajti pa portier. Realisht sa e dëmtojnë vetbesimin e një futbollisti deklarata të tilla nga trajneri i tij dhe a mund të hudhet faji për një humbje 4-0 vetëm një individi? Po Bajram kështu me fillu e kemi në një shok edhe portier edhe tash kur mershim portierat gol, i thëshim që ka u bo me portier, thëke, e ku janë ata 10 tjerë për para tina. Edhe kështu, shkur të shqip që ju shfolim na, mendoj që nuk i kontribojnë të mirës, normalisht, treneri tash e din edhe cilësin edhe normalisht që e ka portierin e dytë, sepse Nova i mungoj, edhe mendoj që në aspektin psikologjik mundet me ndiku shumë të thymja e portierit, sepse mund të hupën vetë besimi. Ndoshta edhe treneri në ato momente pas ndeshjes, normal që ka qenë i irritum me këtë humbje thellë 4-0, nuk e di se Llapi në cilën ndeshje, ndoshta pe asoj me trep që në ka kohë që ka hup një ndeshje ma thellë, mendoj që normal pas ndeshje deklaratat nuk i marrë shumë serioze, me qenë se po them prap nuk është reali një deklaratë e tillë, sepse portieri mund të gaboj. Ishte situata edhe në ndeshje me Fërënikuelin, një portier jashtëzakonisht i mirë, i cili gaboj dyer, gaboj portieri mirë, po janë edhe futbollist tjerë ku situata. Të ndeshjes, tha që ndora për t'ia hequr presionin, nuk e sulmoi. Krejt një situatë ndryshe edhe deklaratë ndryshe, do të thotë me dy tre kundërta.
mendoj që deklarata e afrimit ka qenë shumë pozitive, edhe ka bo veprim shumë të mirë që kanë nxjerr. Ndoshta edhe mos të kishte nxjerr, nuk ishte me qenë mirë, po trener gjithmonë e vlerësojnë më së miri sepse e dinë edhe situatën, edhe e dinë karakterin e portierave, edhe Tahiri e din karakterin e portierit vet, edhe Afrimi e din karakterin e portierit vet, edhe normalisht që kanë regu. Mirë, po prapë po them, duhet me pas kujdes në deklarata, sepse sidomos ky goli i parë që jem duke e pa, do të thotë nuk e cilësoj fare fajtor portierin. Mirë, po edhe Pevqeli më duket ishte ai që shënoi autogol. Për Pevqeli ndodhen e këto futbollistët, tash ta akuzojnë Pevqelin, i cili me siguri se është mundu që ta dëbëj top, edhe ka situata tilla ku janë situatat po parashikueshme edhe mund më ndodh çdo lojtari më të mëdhej, po shohim edhe ndeshje në kampionate që janë si në Premier League, në Bundesliga, në La Liga, shohim gabime që ndodhen, janë njerëzore, dhe mendoj që Tahiri e ka thonë pas ndeshjes, ka qenë në emocione, edhe normalisht që në afekti ka thonë, sepse ka qenë një rezultat që nuk e kemi prit. Kemi mendu, realisht e kom favorizu dritë mirë, po me rezultat ka shtedh edhe ka pas shumë raste tjera, ka mujtë me qenë fitore me vincë. Faruk, ke qenë lojtar aktiv deri vonë, nga kanë di futbollistit, nëse trajnerit drejtohet në atë formë publikisht, sot godet, sa ta rënën atë krenarinë dhe vetbesimin për të vazhduar tutje? Që në rëndë parë për nisë në prej, faza përgatitore kur i zgjedhin lojtarët, sepse fjala e Evropë është let me përmend, po me dalë në Evropë është problem. Nëse ti ki menën me dalë në Evropë, e i ki për tjerin të në kohën aty dhe tash kur bën gabime nuk i beson, domthonjë kjo është total amatorizëm. E para. E dyta, çdo për tjerë mundet me gabu. Se për ai që gabon për tjerin është mas vështirë. Jo vetë Tahiri, po edhe unë nëse jam trener. Qysh ka mundësi që një trener, për shembull, një javë përpara i çon lojtarët në Han, se kanë fituar një ndeshje, kurse lojën tjetër nuk po bëj kanë sta futbollista. Një duhet me ditë gjithë na se jem sportista, kemi luajtur vet. Gabimet janë njerëzore, gabimet ndodhin. Po gabimet e portierit është i pa zaventsueshëm, nuk ka kush e përmirëson. Për ata duket gabimet shumë të mëdha, sepse nëse gabohet mbrojtja është një mundësi që shpëton portieri. Nëse gabohet diku tjetër janë tjetër lojtarë që shpëtojnë, kurse portieri nëse gabon është gabim i rëndë sepse nuk ka kush e përmirëson. Edhe tash nëse ai pa me qitë vetën se cilin atë pozitë, me atë gabime që i bën ai për shembull, ato gabime që i ndodhin, edhe ti më dal me kësi deklarata, domosdoshmë është e pafalshme për një profesionist. Sepse po me trenerin edhe portierin e Fereniklit i cili gaboi, po deklarata e një treneri siç është Afrimi, domosdoshmë e kum boza vendësimi për me çetësuar sepse në ato momente e ka një vetën presion edhe ka qenë ndoshta i prekur edhe normal, mos aty në gabimin secili prej neve ndihet ashtu. Nuk duhet me qenë të matën sepse ne po folim edhe po thojnë tani masi kon në afekt ose kon mas ndeshjes se pavarësisht njëra për gjithmonë duhet të bëhemi sportista. Duhet i pranojmë gjitha këto që lidhen me sportin. Duhet me pranu humbjen, duhet me pranu gabimin, edhe të portierit edhe të futbollistat. Unë mendoj se gjithë futbollistat janë aktorë kryesor për rezultate, sepse ata janë më meritorë sepse ata dhon maksimumin edhe ata trenerat janë mbështet statyn që duhet me mbështet, edhe gabimet, edhe ne trenerat bëjmë gabime, do të thotë se syni jam edhe syni një trenerit tjetër është pak më ndryshe. Edhe po tham për në fund për me zgjat më shumë, duhet jemi sportistë, duhet bëhemi sportistë sepse duhet i pranojmë edhe humbjet, edhe fitoret, edhe gabimet sepse janë ndodhen lojën e futbollit, sepse për shkak të futbolli më i shiqur. Absolutisht. Po, bile mendoj që portieri Feronikelit i ka bë gabimet më të rënda se portieri i Llapit. Edhe normalisht që treneri gjatë ndeshjes shkop magjik nuk ka. Mirë, po kur i sheh gabimet, atëherë ndodh një gabimi, përsëritet në një hapësirë, do me thonë në fush, treneri në fushë, do të thotë vetëm për të reaguar dhe të përmirësu aty. Ndërsa këto tjera gjanat normalisht që duhet me pas kujdes. Edhe sepse në aspektin psikologjik ka vite që ky portier është në llap, domethënë. Koni bagani psikologjik. Në aspektin psikologjik mund të portieri shumë. Nuk po duam me fajsu tash vetë Tahin apo vetëm po duam me fajsu. Duhet jemi më korrekt në çfarë do deklarate që japim sepse deklarata e trenerave apo kryetarëve të klubet çon më pesh sepse në qytetarit thjesht apo dikush tjetër. Absolutisht. Shohim tani rastet kontestuese, zoti Kasumi, çfarë raste kontestuese ka nga kjo ndeshje? Kem 4 raste. Gjyqtar kryesor është Selimi Sufi, asistent Hyseni Ebica, i ka rasti i parë ku kanë kërkuar 11 metrash. Ka edhe kanë të tjera nga ku shihet pak më mirë. Topi e ka godit në trup, mos pari në kokë, pra nuk ekziston
është vendimi drejt i arbitrit. Nuk ka 11 metrësh. Shoj lirisht. E ka në ftyrë dhe në trup. Shkojmë te rasti i golit. Është goli rregullt. Pozita Pozita e Gjevdet Shabanit, nëse mund edhe shojmë një kanë tjetër, apo aktivizohet jo? Edhe pse është i aktivizuar, për çfarë është edhe kjo e fundit, kjo prit shiko dhe vendos. Pra, lojtari i cili do të thotë se aktivizohet nuk do të thotë që duhet të është gol i rregullt edhe ky. Deri në momentin që e prek topin tash ka me prit. Pra, gol i rregullt. Shkojmë momentin që kanë kërku 11 metrësh, edhe këtu e ka godit topin, por është një gabim i referit, i cili... A ka penalti këtu mas pari? Nuk ka penalti, nuk është penalti. Shikoj edhe herë, në qëfë se bën me ndalë të topi, kërë topin e hjek, por është dash pa tjetër të referoj gjujtje nga këndi. Ajo pastaj po këtu kontakti është i pastër? është i pastër, topin e ka hjek, nuk ka 11 metrësh. E pastaj këtu vjen gabimi tjetër që topin e për dritën, dhe nuk arrivan nga këndi. Është dash të jap gjujtje nga këndi. Momenti ma i diskutueshëm është edhe ky moment, por duke e shikur, ja shikoni, është aq afër është edhe asistenti që ka pamjen jashtëzakonisht mirë, edhe kryesori le të jetë në ndërgjegjen e tij. Cili është dash tjetë vendimi? Unë mendoj që nuk është, sepse janë dytë, edhe referi kryesor ka pamjen e mirë edhe asistenti. Faktikisht nuk ka luajt me dorë. Apo provon me nuk ka luajt me dorë. E ka tërheq dorë, nuk ka luajt. Provon me tërheq. Është kon tërheqje, e ka tërheqje. Po edhe nuk është jashtë, edhe nuk është. Dëgjoj, edhe nëse është dora është jashtë 16 metra. Edhe nuk është e preknë, edhe pas prek domthonë është ka qëllim. Ka pas qëllim. Mirë, atëherë këto ishin gjitha rastet nga përballja e zhvilluar në Podujevë. Do të ndjekim tani kronikën nga ndeshja e zhvilluar në Ferizaj ndërmjet Ferizajt dhe Trepçës 89. Në këtë gjiro më së shumti gole u shënuan në Ferizaj në ndeshjen Ferizaj Trepça 89-2005. Minatorët që në fillim dhanë sinjale se në Ferizaj kanë udhëtuar për fitore, në minutën e 7 Jashari nga goditja lirë gjuajti mbi port. Trepça 89 realizoi në minutën 18 Bardhi shënoi autogol 0-1 për mysafirët. Mitrovica si shtua në përsinë në minutën 21, Traore shënoi për 0-2. Trepça 89 shënoi edhe golin e tretë në minutën 39 realizator Arb Manaj. Ferizaj ngushtoi përsinë me golin e Oranës në minutën 61, 1-3. Trepça 89 shton përsinë në 4-1 në minutën 68, Jashari i sak nga penaltia. Në minutën 74 shënuan Nikoqirët Hajdarević 2-4. Në minutën e 2 të lojës shtesë Berata Meti shënoi golin e 5 për Trepçën 89 për epilogun përfundimtar Ferizaj Trepça 89 2-5. Florent, më ta që ke parë sot ndeshjen ndërmjet Ferizajt dhe Trepçës 89, përveç individëve që i përmende që janë Manaj dhe Ardyli, çfarë tjetër të pëlqeu të Trepça 89 dhe cilat mendon që ishin elementet kryesore që e fitoi përballën me Ferizajin sot? Po mas pari po më pëlqen trajneri që po jep rastin shumë lojtarëve të rinj. Ti ke pas bashkëlojtar, kapiten për disa vite. Po, trajnerin Shpëtim Idrisi kam pas kapiten, kur kam qenë atu, edhe po më pëlqen që po jep rastin shumë lojtarëve të rinj, edhe këta lojtarë të rinj po tregojnë veten. Shpresoj që edhe ndeshjet e tjera Trepça 89 do të luajë sa më shumë me lojtarë të rinj, sepse me të vërtetë po tregojnë veten sa i përket ndeshjes sot. Besoj që ka marrë një fitore me merit edhe ka luajtur një ndeshje shumë të mirë, tamam një ndeshje të pjekur për këtyre lojtarëve të rinj, me aksione shumë të bukura, që jemi mësuar me pa të thënoshin, edhe në ato vitet më herët kur jemi shpoll në kampion, edhe besoj që ka qenë një ndeshje. Rezultati po tregon që ka qenë ndeshje e lehtë, po besoj që ka qenë ndeshje shumë e vështirë për ta. Normal edhe kur je në tabelë në rrezik për me rapi ligës është një lloj presioni, po besoj që këta lojtarë të rinj edhe lojtarë të tjerë në ekipë e menaxhuan mjaft mirë edhe i morën 3 pikë shumë të rëndësishme.
pas parasysh cilësinë edhe të skuadrave tjera me cilat po rivalizon dhe të Trepçës, Australia të pretendohet që 89 të shpëtoj parën nga Superliga këtë edicion, sepse ata që e ke përcjell disa Xhiro Superligën. Besoj që Trepça 89 do të shpëtoj nga liga. Unë mendoj që deri në fund do të kaloj mbi Drenicën edhe Flamurtarin. Nga se po, unë besoj që po, edhe ka një ekip mirë me lojtar të rinj. Edhe këto ndeshjet e fundit cilët janë aktivizuar kanë treguar veten mjaft mirë se ka më herët. Kurse sa i përket Flamurtarit, po dhe rastin që të ecë më shumë me pikë dhe dështojnë mbushtri, atëherë me thonë i dhanë një favore të Trepçës 89. Një shpresë. Po, një shpresë, kurse besoj që nuk do ta ketë problem mbi jetesë. Zoti Kasumi, a ka diçka që duhet veçuar nga përballja ndërmjet Ferizajt të Trepçës 89? Gjyqtar kryesori Stepesfort Kasumi, asistent ishin Muhadri, Berisha, gjyqtari 4 Çakaj. E kem 2-3 raste. Në rasti i parë është se 11 metrësh, pa diskutim, është mbrapa pengim lojtarit dhe në këtë moment është kartoni i dytë i verdhë dhe vjen i kuqi, penalti pa diskutim. Edhe pse ka pas një karton dhe ka marrë kartonin e dytë verdhë që vjen në kuq. A ka raste tjera diskutabile? Ka edhe rasti tjetër, është një shkojmë të rasti tjetër. Pas ekzekutimit të penaltisë. Rasti tjetër është, ja, shikoj, kjo është rast i cili është direkt kartoni i kuq. Arsyeja është se ka mohu një gol të sigurt sepse porta ka qenë e zhbrast, edhe këtu jipet, edhe pse ka qenë shumë diskutueshme, por nëse bën me tërheq, është kontakti është jashtë 16 meçit, edhe para tha është kartoni direkt i kuq edhe gjujtje direkte. Dhe vendimi i gjyqtarit është i drejtë. A janë këto rastet e vetme nga Ferizaj? Është po, edhe një rast është e kena marrë vesh për atë se nuk jem duke respektuar numrin e të pranishëm të stadionit. Jo, normal, pjesën e dytë është dash të ndërprej ndeshjen për 5 minuta derisa ka zhbras tribunën, sepse pjesën e dytë kanë hyrë shumica e ata që kanë qenë jashtë stadionit kanë hyrë dhe e ka shpras për 5 minuta. Për atë edhe ka pas vazhdimin 9 minuta ndeshje. Atëherë këto janë rastet e vetme nga ky përballje. Tani do të shohim kronikën nga përballja e zhvilluar të shtunën në Drenas ndërmjet Ferronikelit dhe Gjilanit. Gjilani kaloi edhe një pengesë të madhe në Drenas mposhti Ferronikelin me rezultatin 2-0. Në minutën e 4 shënohet rasti i parë në takim. Harmon nuk ja doli ta mposh portierin mysafir. Gjilani rrezikoi në minutën e 12, progni nga largësia nuk ishte i saktë. Në koqirët në minutën 18 në mundësi të mirë, Zeka gjuajti mbi portën e skuadrës rivale. Mysafirit kaluan në përsi në minutën 23, Sabino Plaku ndëshkoi gabimin e portierit Troshupa, 0-1. Rastin e fundit në pjesën e parë patën vendësit në minutën e 42, Bojku gjuajti nga largësia mbi portë. Ferronikeli mire filloi pjesën e dytë në minutën e 53, gjuajtjen e fortë të Zekës e ndali portieri. Në minutën e 53, Progni rrezikoi përsëri, Troshupa i vëmendshëm. Portierin vendas se sprovoi dhe fiton Hajdari në minutën e 67. Gjilani shtoi përsi në minutën e 63. Useini shënoi golin e dytë. Përsëri gaboi portieri vendas. Rastin e fundit të ndeshje pati Rezek në minutën 80, gjuajti nga afërsia, por ishte i pasakt. Besnek, është diskutuar gjatë që Gjilani do të ketë orar goxha më të përshtatshëm xhirot e fundit. Në këto 5 xhirot e fundit i luan 4 ndeshje në Gjilan. Teknikisht në 3 është vendas dhe një tjetër që luan kundër Dritës, edhe pse është 6 pikë prapa Dritës. Realisht ky kalendar sa mund ta favorizojë Gjilanin në luftë për titull të kampionit? Po nëse shoqërojmë kalendarin, atëherë normalisht që mund ta favorizojmë, mirë po në bazë asaj. Tash nëse e marrim ndeshjen e xhiros të fundit, do të thotë kundër Ferronikelit, e kam parë një Gjilan që ka qenë më agresiv se ndeshjet e kaluara. Ka qenë një skuadër më organizuar, edhe ka qenë ma kërkuese, ka tentuar disa arbile prej distance edhe golin e parë shënoi Sabino Plaku mirë tash me reagimin e mirë portierët. Mirë po e kam pa ndryshe
prej 2 ndeshjeve të kaluara. Edhe mendoj që realisht, qofse tash flasim, atëherë mendoj që qofse i fiton ndeshjet që i ka përpara, atëherë realisht mund të zë pozicionin e dytë. Për pozicionin e parë do të jetë mjaft vështirë. Mirë po, mbetet ta shohim. A mund të konstatohet atëherë që Gjilani nuk është në luftë për titullin e kampionit? Vështirë do të jetë, sepse 6 pikë në 5 gjiro janë mjaft mëdha. Ti Faruk që the edhe më herët që Gjilani pak do sa ka për titull. Fakti që i luan 4 ndeshje në shtëpi për 5. Pa e ka luajt edhe me Trepçën të dhënon me Llopin, shpe po e ka me 2 ndeshje ka barazu, domethënë nuk është, e tham edhe më herët, nuk është mu për veti nuk u mbind. Jo që diçka, po nuk u mbind me lojë. Jo për shkak se s'ka cilësi, se ata futbollistët nuk janë rastisht aty në Gjilan që luajnë që janë orë pe Shqipënisë, domethënë me siguri janë lojtar kualitativ, po me lojën që po bojnë, dashka nuk po mund më përshtat në kampionatin tonë, që po di unë me trener. Edhe po kam probleme, forma aty nuk lën për me kuptuar se është për titull. Edhe pse që po thëna në vendas sikur ti kish shfrytzuar, ti kish mujt për shembull Trepçën edhe Llopin, atëherë kish qenë me të vërtetë kish qenë më afër edhe kishte qenë më mirë. Ekipa e mirë, domethënë nuk e sepse terrenet si vjet, ja janë terrenet si vjet mira në Kosovë, ja kur më të mira nuk janë kon. Kam pushuar një kohë gjatë. Sepse kam pushuar gjatë pandemisë dhe me të vërtetë është janë terrenet perfekt, çdo stadion terrenet perfekt. Edhe ekipa e mirë domethënë nuk të vetë alun mbrana jashtë mund. Drita spivet kërkon edhe Prishtina mbrana jashtë, pi mund ran. Edhe për ata edhe po jo. Edhe nëse e shiqojmë 15 pikë, edhe tash fillojnë ndeshje direkte, do të jetë shumë vështirë. Nëse i merr 15 pikë, atëherë mund të mendojnë ashtu edhe vendin e parë, apo kupton. Mirë, po shumë vështirë në bazë asaj çka kanë prodhuar deri tash. Edhe ndeshja mund të lidhën fal Bajram dy fjalë, me ndeshjen me Trepçën, thanë me lojtar të ri dhe me trajner të ri, domethënë do të më përgëzoj edhe shpëtimin, edhe Armendin, edhe shtapin teknik dritës, domethënë janë trajnera të ri që është e mirë për futbollin e Kosovës sepse ta trajnerat që ne jemi mësuar pi tyne realisht, i kemi mësuar gjonat elementare pi tyne, ndoshta gjithë nuk mund të punojnë edhe i kanë lëshuar vendin këtyre të rive dhe është e mirë që po jetë, po punojnë mirë, po i shkon mirë dhe na do me kon të kënaqur që këta trajnera tash po vinë sipërfaqe. Pajtona me Farukun, për shpëtimin kemi diskutuar edhe në fillim, do të thotë fillimi i sezonit, domethënë 2019-2020, Trepça pati disa rezultate mjaft mira dhe kemi diskutuar për shpëtime, nuk kemi nevojë të diskutoni një trajner i cili po ka gozim. Mirë po tash te futbollisti i ri. Nuk besoj asnjë trajner nëse ai futbollisti i ri nuk ka kvalitet ose ki futbollist më të mirë nuk e kishte fut. Veç për moshë. Veç për moshë. Po me siguri edhe janë futbollist, Miloti javë 2. Kjo për moshë du më lidhë me ty besnik sepse këto kon një me i, një me net në bunk të rezerva me kërkesën e klubeve, janë shkuj kanë hikë në federat. Apo në regjionë, në kampionatet tjera i kanë buka 5. Këta veç e kanë në gojnë rini e me përkra tritë, se asë njësi përkra tritë. Sepse mi pas përkra, nuk kishin quë shkresën, me hik, me lujt një, edhe mos me mbonk me trener të kanë bu kërkesën. Po e kanë bu trener dhe, ta trenerat po dhejtë, ta trener për përkrojnë, po dolin, po qesin në foto, lejtarët e ri. Lejtarët e ri me 12 milion në Evropë, do të ma ka dolin. Me meritu në kështë është pak hap një temë. Ka dhe shumë lejtarë të ri, do shta që meritojnë me lu. Atër një pyetje shumë konkrete, me që po e hap një temë. A në kupton ajo që lojtari i ri pastaj nuk do të zhvillohet shumë se e di se ka vendin e garantuar 11-shë? Edhe nuk i duhet me luftu për atë vend? Ja, nuk thashtë atë sepse Bajram... Po mirë dhe, po nëse ti po ja garanton pozitën startuese... Sepse nëse një ekip në Kosovë bëhet kampion me junior, me 19 vjeçartë, dhe më onë ti mini po të mi pos 7 futbolista potencial për ekip por. Nëse bëhet kampion me merit. Nëse bëhet kampion ndryshe, su në shtetë asë njo. Po ta merë një shembull konkret. Që po është Fiorenti. Qofse shiqojmë futbollist në gjenerat ti, se Fiorentin do më thonë e kom bashkë vendas edhe kom pasë edhe lojtar në reprezentacion, mirë po tash, qofse fillimisht i cilësojmë lojtarë si talent, dikush teknik më i mirë, ka pasë më të mirë se, për shembull më i mirë i një punëtorit edhe i disciplinuar është Fiorenti, po tregoj drejt. Jo që është kjo i pasurohet karrierë pastaj. Po normalisht, po du me thonë që futbollisti i ri, nëse ka talent edhe është punëtor, është i disciplinuar, vetëm do një lëndim mund më janë dalë rrugën, sepse ai që është i disciplinuar punëtor ka talent atëherë se më mos më ia dhon rastin edhe normalisht. Tash nëse dështon ai s'ka karakter, i rritet mendja, atëherë janë faktor që ndodh shumë lojtarë në botë. Po shumë ti ke qenë me përfaqësues dhe i ke po me 17 vjeçar keni luajtur një ndesh. Të mos 17 vjeçari, 18 vjeçari nuk është i ri me lujt në ekip porsa, dhe shtena ko të ri. 17 vjet i ri, 21 vjet u plak, kur me lu karrierën këtu, në Jugosllavi ka qenë obligum i fut 2 futbollistë në 21 vjet. Edhe pse tashmë obligative nuk është askund.
Sepse në fundit është konkurenca aty që më mirë dhe nuk është më obligative. Po ka me siguri edhe shumë futbollistë tjerë, sepse edhe Lapi i ka dhënë hapësinë edhe Hajdinit, Mohamed Hyssenin, Valmir Veliut. Te Prishtina e kish Zybën, që tashmë po merr minuta të konsiderueshme. Po, viti 2002 që do të thotë janë matri, 2003 Januz Miftari, portieri u fut pjesën e dytë të Tetenoshi, e disa futbollistë erdhin Dushi, 2001 kem Mohamed Hyssenin e Zybën, futbollistë të cilët do të thonë ka kalu, do me thonë edhe mu po vjen shumë mirë, sepse do të thotë kur i kemi selektu, do me thonë janë qëta futbollistë që veç po vinë shpreje, edhe vetëm ju uroj sukses, mendoj që ka edhe futbollistë tjerë të cilët meritojnë me lu, e meritojnë, jo vetëm që janë tri që i futin trener, mirë po ardhjet e reja, futbollistë që kanë pru shumë, atëherë rritja apetiteve të klubeve. Po pajtu që kem lejtor, tri që mund me lujt. Jo më shti sikur para një vjetë ishte që në 3 minuta, minutën e 4 dhe nxershin. Aty ja opsin motivin edhe për fund, pavarësisht kush është. Tash kemi, po luajnë sa Sali dhe po luajnë Veliu në llap. Në trepës mos diskutojnë 70 vjet, domthon kemi potencial, kjo dhom rastin. Starojmë ka shtrat Selmanin në futbollistë vitit 99 është, pavarësisht mirë po stabil, shumë mirë luan. Te Llapi. Mirë, ka raste kontestuese nga ndeshja në Drenas. Atëherë do të ndjekim kronikën nga përballja e zhvilluar në Ktinë ndërmjet Tukagjinit dhe Ballkanit. Ballkani deklasoi Tukagjinin duke e mposhtur në Klinë me rezultatin 5-1 për ta vazhduar rrugtimin e tij drejt titullit të kampionit. Mysafirët në mundësinë e parë shënuan në minutën 24, baftiu nga 25 metra tundër jetën e portës vendase, 0-1. 2 minuta më vonë Tukagjini afër barazimit, kamera dështoi nga kjo pozitë. Nikoqirët rrezikuan edhe një herë në minutën 33, Dushi krosoi në zonë, ndërsa qendërmbrojtësi Prekazi dëboi topin në këndore. Në minutën 35, Baftiu gjuajti nga larësia në vend portieri vendës. Blendi Baftiu shënoi golin e dytë në minutën 47, katëherë nga penaltia, 2-0 për Ballkanin. Në minutën e 61, trefishohet rezultati, Krasniqi finalizoi me gol asistimin e Gashit, 3-0 për mysafirët. Blendi Baftiu në minutën e 74 shënoi hetrik, edhe katëherë i pagabueshëm nga pika e bardhë, 4-0 për Ballkanin. Ballkani shënoi edhe golin e 5 në minutën 83, Magani realizator. Në minutën 85, Granit Elezaj shënoi golin e nderit për vendasit për ta volosur epilogun përfundimtar Tukagjini Ballkani 1-5. Jemi kthyer sërish në studio, zoti Kasumi, çfarë duhet diskutuar nga rastet diskutabile të ndeshjes? Kemi 3 raste. Të shohim. Rast kryesor ishte Nuza, Berisha e Selima. Rasti i parë është 11 metrësh me drejt. Është një kontakt normal që penaltia me të drejt. A është kontakti brenda apo jashtë? Mrena është. E shikoni. Janë 2 kamp, mrena është. Pra, e qartë. Shkojmë te rasti tjetër prap është një penalti. Po shohim edhe një herë atë të parën në nxjerrin përsëritur dhe shënimin. E këtu është e dyta. Edhe këtu në këtë moment është normal se pa kontroll në kundërshtar dhe normal që është vendimi drejt edhe. Vendimi drejt edhe. A ka raste tjera? Është edhe një rast një përparësi te golli i tretë më duket. Ja këtu është ajo përparësia. Elshon normal vjen deri te golli. Që po ashtu është veprimi drejt i gjyqtarit. Veprimi drejt i gjyqtarit. Atëherë do të njëkim tani kronikën nga ndeshjet e zhvilluara të premten, duke filluar me përballjen ndërmjet Prishtinës dhe Drenicës. Prishtina fitoi në aksionin e fundit me golin e Januzit në minutën 94 për ta mboshur Drenicën me rezultatin 1-0. Shiu i rrëmbyshëm ishte pengesë e madhe që futbollistët të zhvillojnë lojë të shpejtë dhe të bukur për sy. Rasti i parë për mysafirët në minutën 21, Hamiti fut topin në zonë, Bekaj dëboi në korne. Në minutën 34 gjujtja Otto Gjoni devijohet nga mysafirët. Gjonë mundësitë e mira në minutën e 40, por këtë herë nuk u gjen si duhet.
Në pjesën e dytë, të parët rrezikuan Niko Qirët, në minutën e 63 Januzit tentoi ymjerin e vend. Zhvilloi minuta 75, rasti më diskutabil në ndeshje. Prishtinesit kërkuan penallti, mirë po kështu nuk mendoi gjyqtari Fatmir Tahiri, që prapa vetës la shumë dilema, pati apo jo të drejtë në vendimin e tij. 2 minuta më vonë, Bejta përpak se nuk shënoi autogol, dhe kur pritej fundi i takimit, në minutën e 4 të lojës shtesë, më saktësisht në sulmin e fundit, Ahmet Januzi shënoi golin e vetëm të fitores Prishtina Drenica 1-0. Besnik, ke parë ndeshjen, realisht është pritë se Drenica të rezistoj kaq shumë, pas parasysh edhe fitoret kushtimisht të atletat Prishtinës në ndeshjen e Kupës. Sidomos në ndeshjen e parë të Kupës. Realisht jo, ndeshjen e parë normalisht që kemi diskutuar që Prishtina ka qenë me përgatitur, Drenica ka fillu pak me vonesë, ka pas probleme, edhe Prishtina fitoi benshëm 3-0. Megjithatë penalltin që e huqi Drenica minutat e fundit. 87-8 diku. Kom prit një fitore më të lehtë, mirë po Drenica ishte shumë e organizuar, Prishtina normalisht që u arvat, u mundu, mirë po nuk mundi me kriju si ndeshjet e tjera raste. Edhe duke kalu minutat, normalisht që po filloj të shtohet ajo nervozat e futbollistëve të Prishtinës edhe të veprimet e tyre, normalisht që nuk kishin finalizim mirë, po minuta e fundit një gabim i mbrojtjes të Drenicës. Mbrojtjes sa më shumë veprimi. Mendoj që një futbollist i cili mbeti i Drenicës do të thotë i mbajti futbollistët e Prishtinës në lojë, shihet qartë në televizion. Apo më në për offside? Po, për offside mendoj që ajo ishte decisive që të humbet minutat e fundit, sepse Prishtina u mundu mirë, po nuk ishte ajo Prishtinë që ishte ndeshjet e kaluar duke kriju shumë raste edhe nuk u diskutonte do të thotë fitoria. Me qenë se edhe në këtë lojë ka dominu, mirë po Drenica u mbrojt më mirë edhe nëse shiqojmë në një aspekt atëherë Drenica ndeshjet që ka luajt jashtë kanë nxjerr barazime, ka fituar ndeshjen kundër Llapit mirë, po realisht kom prit që Prishtina me atë ritëm edhe me atë ndeshje kundër Feronikelit ku krijosh shumë raste, shënoi 3 gola, kam prit që do ta fiton ndeshjen më lehtë. Me qenë se fitoria plotësisht e merituar me Prishtinën. Prishtina nuk arriti të luajë ashtu si ide, apo Drenica luajti më mirë se sa zakonisht, që patëm këtë rezultat kaq të ngushtë. Po, këto dy ekipe kanë pas rastin në kohën e fundit të zhvillojnë edhe ndeshjet për kupë, ndoshta ndeshja e tretë më një muaj. Ndoshta ndeshja e tretë më një muaj, po ashtu është saktë. Ndoshta Prishtina ka marrë pak më lehtësi sepse ka fituar 2 ndeshjet më lehtë se kemi pritur ndoshta edhe për kupë, kurse Drenica ka unë e vetëshme sepse ka humbur 2 ndeshje kundër një kundërshtar dhe ka ditë forcën e Prishtinës edhe ka qenë më motivuar në këtë ndeshje. Mendoj se kjo ka qenë ndoshta Chelsea kryesor i kësaj edhe pse ka ardhur një fitore ndoshta me vështirësi, po prapë po them shumë e merituar sepse Prishtina me të vërtetë Armendi unë personalisht e përgëzoj sepse ka arrit ta bëjë një grup dhe po arrit ta konsolidoj grupin e ta moj grupin e motivuar. Edhe unë mendoj se fitore me meritë e Prishtinës e cila do të jetë ngare për titull. Bajram, kisha më ndërlidhe pak shumë mirë, tha Faruko, nuk guxojmë këto ndeshje nëse nuk janë me kundërshtar direkt, sepse çdo pikë është shumë e rëndësishme, edhe Prishtina me siguri se ka ndikuar ajo që lojtarët e kanë marrë fillimisht taj se do ta kalojë më lehtë këtë ndeshje, se ndeshjen e Feronikelit. Edhe mirë, po është një punë që ne vetë Armendi do thotë është instaluar diçka te Prishtina, shihet te këto filozofia e lojës Prishtinës ka të instaluar diçka shumë tjetër. Futbollisti i kryen detyrat edhe nuk e kanë një lojë veç hajt po vjen në rastet do të thotë rastësisht, apo kupton pe aksioneve ndërtuara. Po rastisin po normalisht ka aty diçka që është ndërtuar edhe normalisht që lëvizjet e futbollistëve do të thotë skemat janë të ushtruara një kohë gjatë edhe normalisht që kanë dhënë fryt deri tash. Florem, pëta që e ke pa ndeshën e sipërm të që u zhvilluan stadiumin që është edhe shtëpia e kombëtarës Kosovës, apo të mungon padin vogël atmosfera ndeshjet me kombëtarën? Po normal, na mungojnë shumë. Atë ngjallin ndjesi të tillë kjo ndeshje. Atë riktheu dëshirën për të kthyer për të luajtur. Po ma riktheu dëshirën për të më rikthy me lujt, po jo kështu pa shikues stadiumi bash. Normal që kjo është shtëpia jonë dhe shpresojmë që sa më shpejt t'i kthehemi lojëve me kombëtarën këtu në Prishtinë, edhe me stadiumin përplot me tifoz. Kurse sa i përket ndeshjes Prishtina Drenica, atë mendoj se ka qenë ndeshje shumë e vështirë për Prishtinën,
por një fitore në fund, një trepik që meritum, edhe kësha me thonë që për menimin tem Prishtina është favoriti kryesor për titull, nga se... Është edhe më mirë se Dritën? Besoj që është ma favorit se Drita, edhe pse është me pikë mbrapa, por se do të kenë ndeshje direkte, edhe besoj që do të jetë favorit kryesor për titull, nga se loja që po zhvillon më bind më shumë që ta fitoj titullin kampion. Shohim se do të rrjedhin gjërat. A ka diçka që duhet veçuar do t'i kasumi nga kjo Kemi ndeshje? 3 raste. Do t'i shohim atëherë. Gjyqtar kryesor kryeshte Fatmir Tahiri, asistent teatri. Rasti i parë ku kanë kërku faul, kjo nuk është një simulim, ndoshta është dashur ta ndërpres lojën e Ja karton verdh. E ky rasti këtu? Kurse rasti më i diskutueshëm normal është ky momenti i 11 metrëshit. Është një pengim në 16 metrësh dhe A është dashur të akordohet penalti? Gabim i referi që se ka referuar 11 metrësh. Do thotë është dashur të akordohet penalti. Po, penalti. Dhe rasti i tretë? Edhe rasti i tretë është një pozitë jashtë. Loja nëse bën me kthy momentin e dhënies stopit. Nëse është e mundshme me kthy maksimum. Ndoshta kanë tjetër shihet më mirë. Në plani tjetër ngusht. Prap kthy. Jo, le të vazhdon ndoshta shihet në plan tjetër. Nëse bën me kthy edhe një herë. Tash nëse mund ta shoh këtu e shoh më mirë. Momenti i dhënies kthehej veç kur është dhënë topi. Pasimi. Ja. Momenti i dhënies topit është e marrin dy lojtarë, e marrin lojtari në fund këtu edhe lojtari në mes e marrin lojtarin e Prishtinës. Pra është pozitë e rregullt. Pozitë e rregullt që është ndaluar. Është ndaluar. Pa drejt. Mirë, atëherë kthehemi në studio, tani do të ndjekim kronikën nga përballja tjetër e zhvilluar ditën e premte përballja ndërmjet Vushtrrisë dhe Flamurtarit. Vushtria i prishi shumë punë Flamurtarit duke barazuar 2-2. Mysafirët rrezikuan të parët në minutën e 5 Stullçaku Gjuan Skaj Pingulës. Ky rast paralajmëroi golin e Përsisë në minutën e 7 Zheqiri shënoi Eurogol 0-1. Nikoqirët shpejt barazuan në minutën 11 realizator Fazliu 1-1. Ushtria në mundësi të mirë për të kaluar në Përsi, zëbërgjej vetmuar me portierin nuk ja doli të shënoi. Kundër përgjigjen Prishtinësit në minutën 18 Shalas provoi portierin vendës i cili ishte në vend. Në minutën 27 tentoi Sie portieri Nika i vëmendshëm. Stullçaku ja ktheu Flamurtarit e Përsi në minutën 36, Vushtria Flamurtari 1-2. Vendësit barazuan rezultatin në minutën 41, Sie ndëshkoi gabimin e portierit Nika. Rasti dar për Flamurtarin në minutën 47, Magjuni dhe Vitia nuk ja dolën të shënojnë. Në minutën e 51, Okonvo gati që nuk shënoi autogol. I njëjti futbollist në minutën 67 nuk qelloi cakun, portieri Nika intervenoi duke shpëtuar gol të sigurt. Në minutën e 77, Flamurtari në mundësi të mirë shënimi, por në momentin e fundit i strefi largoi topin. Në minutën e fundit të ndeshjes, Shala provoi goditjen nga 25 metra i pasakt. Vushtria Flamurtari 2-2. Jemi kthyer sërish në studio, a ka raste kontestuese nga kjo përballje zoti Kasumi? Nuk ka raste kontestuese nga kjo ndeshje, atëherë ti komentojmë shkurt dhe shpejt ndeshjet e mesjavës. Gjilani, Prishtina dhe Drita Feronikeli, janë këto dy derbit, dhe dy ndeshjet më së vështirë të parashikueshme. Po, edhe normalisht që me fokus më të madh Gjilani Prishtina, normalisht me fokus më të madh sepse kjo ndeshje nëse Drita fiton edhe kjo ndeshje ndahet baras ose fiton njëra s'ka do të humb tjetër, ajo që humb atëherë do ta ketë shumë vështirë që të kompenzoj pikët edhe Drita atëherë shumë më lehtë do ta ketë që të shpallet kampion. Kujt jep pak përparësitin këtë përballje Gjilani Prishtina? Po Bajram ti e di nga ndeshjet e fundit. E di që s'futet shumë prognoza, po nganjëherë duhesh pak. Dy skuadrat janë një lloj parashikimi. Mirë, po tash edhe Prishtina në kishte me qenë kjo ndeshje në Prishtinë e kisha favorizu Prishtina për shkak të fushës edhe terreni i fusha në Gjilan nuk është e nivelit fushës e cila është në stadium Fadil Vokri. Dhe mendon që mund të jetë pengesë për lojën e Prishtinës? Po pengesë ka qenë me siguri edhe fusha në Podujevë për Prishtinën. Mendoj, po të ishte në fush me bari edhe të ishte fusha tepit që shtojnë na, atëherë Prishtina me siguri se kishte me kalu edhe lapin. Edhe këtë ndeshje mendoj që gjosat i kanë të barabarta. Paruk, për dallim prej Besnikut që shkon pak më me rrotull, atje goxha më direkt. Kë është e favorit Gjilani Prishtina? Çdo rezultat edhe përpas fitores Prishtinës domthon Dritën e bën kampion.
Nëse fiton Gjelani, dritës veç mund mja që kupën federata. Kështu po e përjashton edhe Ballkani komplet. Ja, Ballkani veç të këshyrë kupën e zë venin e tretë, se për titull kampionët e të harrën. Këtu, veç fitoria dritës, fitoria Prishtinës, nëse fiton drita, jetë në ngarë 2 ekipë. Mirë, cilat janë ngjasat me si e parashikon ndeshjen ti? Bos kësona që po shumë që po zhvillohen tash edhe pse Gjelani luan vendas, terreni është i mirë. Mund me fitu Gjelani nuk më haj asnjëherë sepse ka cilësi, po mbos asona që po shumë bos lojës që po filloi Prishtina. Prishtina do të me qenë ma favorit, po çka është mas më rëndësie, Gjelani, Prishtina, driti Ferenik dhe Ballkani Llobi, domethënë këto është një sigur sepse motivi nuk diskutohet sa do të kenë motiv apo do të kenë, sepse s'ka kalkulime më këto. Të 6 skuadrat përfshirë Feronikelin dhe Llapin? Po Ballkani me Llapin, domethënë Ballkani do të me fitu patjetër, nëse Llapi ndoshta shkon mi prish Ballkanit, Llapi për shkakun që po luan jashtëzakonisht mirë, luajti ku në gjeni Gjelani i cili meritoi me fitu. I nxjerri pikë Prishtinës ku një pretendenti kryesor, pse mos t'i bëj problem edhe Ballkanit. Po Gjelani, Prishtina dhe drita Ferenikli, po mendoj sepse këtu është motivi është 100%, nuk ka kur çfarë kalkulime, as nuk ka kur çfarë diçka tjetër me mendu përpas fitores. Ajo çka favorizon mendoj drita është edhe me lojë edhe si vendas, kurse Gjelani, Prishtina me një përparësi të vogël të Prishtinës sepse bazë lojës që po zhvillohet. Gjelani me fitu këtë ndeshje duhet me dhënë spaku 2-3 gola, se Prishtina do të shënoj mendon spakun e herë. Po, është edhe ajo mirë, po edhe Gjelani po pson. Është problemi po pson dritës për përparësi që ndeshje nuk po merr gola, edhe pastaj nuk të ka problem sepse ka skuadër të cilat po shënon. Edhe mos të harrojmë Ballkani edhe Prishtina i duhet fitura sepse këto janë edhe finalet kupës. Nëse eventualisht jesin vend dytë dhe pa vend tretë, nëse cilla fiton kupën lëshohet vendi tjetër. Edhe soi përket shkojnë në Evropë. Prognozave Bajrami edhe që në fillim gjirën e parë kom thonë cila skuadra mundën me rove që ato 3 nuk i kam punë mirë. Shkun. Do me thonë, edhe po tash po ndryshon, qofse kishin me qenë shumë profesionist futbollist një në skuadër, të kishin me bo diferencën, atëherë kishin me thonë që është do me thonë në aspekti psikologjik mund me ndiku shumë këtë ndeshje. Cila skuadër është marrë relaksume, normalisht relaksim nuk ka, sepse do të ekzistojë gjithmonë. Cila skuadër i vën më mirë ballë presionit. Më mirë edhe normalisht mundën detajet me të ndeshjet e forta mundën detajet mirë, po edhe faktori fati mund me Prishtina Ballkani kanë 2 mundësi bëra, edhe finalin e kupës edhe me qenë vendin 2 dhe vendin 3, sepse nëse jesin në 3 vendet. Mirë, po ato dyat nuk kanë më dorëzu deri në fund me siguri as Ballkani absolutisht. Ballkani ka me Kopë Evropën, edhe mendoj se mbos asona çka ka treguar është edhe gjëna mos me dal Ballkani si vjet. Po realisht Prishtina dhe Ballkani mundën me Kopë Evropën. Po, realisht pjesë më të madhe kampionatit, me vërtet ka luajt futboll cilësor, edhe ata djemt këto që kanë dhënë deri tash pse mos me dhon edhe në Evropë që ndoshta edhe kanë fatin. Këtyre 4 skuadra, nëse Gjelani e ka për Evropën, atëherë do të jetë sukses i madh për kësaj gjë, do me thonë për Gjelani. Florent, ty s'po të ngarkojmë me parashikime, do të flasim pak për kombëtarën këta minutat fundit të dedikuar për futboll. Në vjesht kthehen ndeshjet, 2 përballet e para kundër Moldavisë dhe Greqisë në kuadrët e ligës së kombëve në shtator, pastaj tetori me 3 ndeshje me Maqedoninë në kuadrët e play-offit dhe ndeshjet me Sloveninë dhe me Greqinë. Dhe 3 ndeshje po ashtu edhe në nëntor, duke shpresuar se njëra prej tyre do të jetë finalja e realisht. Çfarë vjesht është për kombëtarën e Kosovës fakti që s'jeni grumbulluar për pothuajse 10 muaj që nga nëntori, çfarë nuk kupton për ju si futbollist dhe me sapo keni durim me i prit këto ndeshje? Po këto ndeshje vi presim me pa durim edhe na mungon ajo grumbullimi me gjithë lojtarët edhe te kombëtarja. Edhe ka qenë kjo kohë gjatë, deri tash s'ka ndodhur kështu, ka shkuar gjatë mos më grumbullu, po tash besoj se shpresoj që në shtator nuk do të ketë probleme, nuk do të shtyhen ndeshjet, edhe normal se kemi një orar më të ngarkuar se siç jemi mësu. Kemi ndeshje pak më shumë, normal që kemi ndeshje të vështira, si me Moldavinë, po ashtu me Greqinë, por besoj që do të kemi gjitha ndeshjet përfitore, kurse ajo. Ai bie që gjatë tërë kohës fokusi do të jetë te ndeshjet e torit kundër Maqedonisë. Normal se fokusi më i madh është tek ndeshja me Maqedoninë, aty e kena rastin e jetës për me shkuar në finale dhe për me kualifiku. Besoj që në gjitha ndeshjet do të kemi rezultate pozitive, por s'po shpresoj që të zhvillojnë ndeshjet edhe mos shtyhen më shumë. Mos shtyhen prap. Atëherë unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit tonë sonte. Faleminderit Florent, Faruk, Besnik dhe zoti Ismail. Ne do të vazhdojmë rrjedhën e emisionit duke folur edhe pak për futbollin, fillimisht me renditjen e golashinuesve pas 28 xhirosh, e më pas edhe me çiftet e xhiros së 29 të Superligës së Kosovës në futboll. Kjo është renditja e golashinuesve, tashmë i pari është rikthyer pas disa javëve sërish Blend Baftiu me 15 gola,
Në vendin e dytë janë Ahmed Januzi dhe Armana me nga 13, Kastriot Regja e Dritës ka 12 gola të shënuar, Fiton Ajdari ka 11, Betim Haxhi Musa 10, sa kanë edhe Shend Kelmendi dhe Gerhard Progni. Folëm për Gjironin 29, pra qiftet janë Gjiljani Prishtina, Ballkani Llapi, Drenica Ferizaj, Drita Feronikeli, Trepqa 89, Vushtria dhe Flamurtari Dukagjini. Thamë edhe në hyrje që Fikret Shatri realizoi një mision jashtëzakonisht të vështirë që i kishte vënë vetes. Trajneri i njohur i basketbollit arriti që të vrapoj nga Prishtina në Tiranë në një shtek prej plot 257 kilometrash, kurse sonte, pak orë pasi është rikthyer në shtëpinë e tij në Prishtinë, ai nëpërmjet një prononcimi për televizionin 21 tregoi emocionet e atij rrugtimi dhe lodhjen e madhe fizike, të cilën do ta pasqyrojmë në kronikën e vjem. I njohur për kohë të gjatë si një prej njerëzve më të guximshëm të sportit në Kosovë, Fikret Shatri këtë fundjavë shkoi një hap më tej, duke e sfiduar veten në diçka që realisht dukej e pamundur. Në fakt, Shatri, për më shumë se 2 dekada, ka marrë famë anë e mban Kosovës për basketboll, kurse viteve të fundit është bërë shumë i njohur edhe për vrapime në shtigje të gjata. Pasi ka marrë pjesë në shumë maratona dhe ka vrapuar disa herë shtegun Prishtinë-Stog, ai këtë fundjavë vrapoi hiç më pak se 257 kilometra nga Prishtina në Tiranë. Fikreti kompletoi për rreth 45 orë vrapimin e quajtur vrapi i Shqipës nga Skënderbeu në Skënderbej, kurse në një prononcim për radio televizionin 21, ai foli për motivin dhe forcën që pati për ta përmbushur këtë mision. Vërtet ishte një sfidë shumë e rëndë, por që kemi pasur parasysh se me çfarë sfide do të përballohemi. Por nuk e kam prit që në pjesën më të vështirë të këtij rrugtimi në malin të tunelit të Kalimashi do ta kemi temperaturën 42 gradë. Ishte vërtet sfiduese. Pastaj sigurisht gjërat e papritura si ishte brakëqitja ose diareja, e cila ma rrezikoi realizimin e kësaj ëndre pafundësisht, por që arrita ta tejkaloj, ndërsa sa i përket motivi kryesor për të realizuar këtë gjë ishte që t'i përshkoj me këmbë kryeqytetet tona. Duhet të ishte një kryeqytet, po ja që i kemi 2. Kjo rrugtim kishte të bënte edhe me evokim të kujtimeve të jetës time dhe shumë patriotëve dhe disidentëve nga Kosova, për të cilët një pjesë tyre i kam edhe të familjes, për më evoku kujtime dhe një farlloj homazhi për veprën e tyre dhe kontributin e tyre në çështjen kombëtare. Shatri tregoi edhe pse zgjodhi pikërisht periudhën e verës dhe një kohë kur temperaturat janë goxha të larta që e vështirësoi edhe më tej sfidën e tij. Kuptohet, ishte sfidë e madhe, por që në temperatura ekstreme vjen e pa karakteri, forca mentale dhe po ashtu forca fizike, që mendoj kam arrit t'ja dal, por nuk do ja kisha arritur, po që se për qark meje nuk do të ishin njerëz të mrekullueshëm, duke përfshi sportistë Kosova Trail Running Association, sportistë miqtëmi nga Gërmia 555. Fikret Shatri mori përkraje të madhe për vrapimin e tij qoftë nga institucionet shtetërore, qoftë nga bashkëpunëtorët e qytetarët që përkrahen sfidën personale të Shatrit.
Ndoqëm kësaj kronikën që pasqyroi rrugtimin e Firket Shatrit nga Prishtinë, vrapimin e Firket Shatrit më mirë të themi nga Prishtina deri në Tiranë, vjen do të flasim për automobilizmin. Në Kull të Rozhajës u zhvillua festivali automobilistik gjatë 2 ditëve të kësaj fundjavë, në cilën morën pjesë disa prej garuesve më atraktiv të Kosovës, nga Shqipërisë, Malit të Zi, Maqedonisë së Veriut, Serbisë, Polonisë dhe Hungarisë, të cilët shfaqën gjithë potencialin e tyre, duke bërë veprime jashtëzakonisht interesante me veturat dhe bollidet e tyre, siç ishte edhe kjo. Dhe kësaj ne kemi shkoqitur bisedat përkatësisht deklaratat e disa prej protagonistëve kryesor, kurse pamjet më interesante të kësaj autogare, të këtij festivali automobilistik do të ndjekim pastaj në minutat e fundit të emisionit të sonte. Garës është mirë, domthonë ka fillu prej kategorive më të vogla, na pas organizim të mirë, ka qenë organizimi mirë, nuk ka pas diçka shiu tash ne ka ndërprej pak, po tash po shpresojmë që me fillu prapë. Në rezultatin e arritëm jemi të kënaqur mirë shumë, mirë ka shku gjithçka, tash presim xhirën e dytë, po sipas kohës ka pak shi edhe kena ndërprej për momente, ta startojmë prapë me xhirën e dytë. Me rezultatin e kësaj makine nuk jam edhe shumë i kënaqur, sepse jam për herën e parë me ta, se e kem prodhuar me tash frik, është gara e parë që kam hi, por gara tjera shpresoj me bëni kohë më të mirë. Ne tashmë jemi fare në fund të emisionit, në fakt para se të japim kronikën përfundimtare, njoftimi që sapo erdhi tek ne është se ka ndruar jetë Rushit Selimi, ish gjyqtar dhe ish kryetari i Shtetit të Gjyqtarëve të Futbollit të Kosovës. Për vite me radhë, i ndjeri ka qenë për një kohë i angazhuar edhe si analist i referimit nga redaksia e sportit në televizionin 21, përkatësisht pikërisht në emisionin 2 me 1, prandaj ne në emër të redaksisë së sportit, por edhe gjithë televizionit 21, u shprehim ngushëllimet më të sinqerta familjarëve të Rushit Selimit, por edhe kolegeve të tij në shoqatën e gjyqtarëve të futbollit të Kosovës. Për fund të emisionit do të shohim pamjet më interesante ashtu si stam të garës së zhvilluar sot në Kull të Rozhajës në automobilizëm, festivalit automobilistik. Ne do të veçojmë pamjet të xhiruara nga kolegu ynë Olt Pasolli dhe me to u përshëndesim dhe u themi natën e mirë sa i përket emisionit tonë të sonte.